Mitrovica, Mitrovica, televizioni parqip në rajonin e Mitrovicës. Rajonin e Prishtinës, programi Zbavitës Rekreativ në emisionin Alternacionet. Unë jam Armendi. E unë jam Aida. Për sem kujtohen
kanë femerë dhe kumbona një dët Barkat në orët e bona dhe në fëmjerë Kuam gjithë të valët e kovra dhe Ureta në sulmoj Kretë të duha në të më të roj E unë bërtysja më përqë të duha Të duha, të duha, të duha Këti me ondrave Me ondrave Feja më qonë Gitarë hapen dhe era I përpëllon Ikti, me ondrave Ikti, me ondrave Basha të lëtuara, basha të lëtuara, basha të lëtuara Korat e vjetra, jeton të vetëm jam Retri ku beva hera, jeta I pejton të shurë Dirigente, corretta ti e com nomi Ai, ai, ai Se këti qytetin e gjumë A edhe ti e pjesë këti ljumi pa uj A edhe ti e ndë nuk ditë me të shtirë A edhe ti E ndë ke frikë, e ndë po ikë A edhe ti e pjesë këti qytetin e gjumë A edhe ti e pjesë këty ljumi pa uj A edhe ti e ndë mundohesh të jesh ti A edhe ti e ndë ke frik E ndë po ike u po të mundohen Të kynë ndrat e tua E nga ljumi të mos Rrugët para neve janë E unë me ty janë dhe do dronë Hej Gjitha uptimet po mbaron Dhe dashurit e para po fillon E unë me ty si më shiron Dhe janë mbaron Filmat të vizën Ajo më do
Vardın Zvavit. Bizim doğum Ayda Barok, student arkitekturas. Cilivit? Viti katırt. Ayda miraš me muzik, tisako, savjet. Miram që tri vjetën duket. Dhe na i trego ato të arriture të tore në ujrat e kësaj muzike. Paj, të arritve. Mungujem pjesmarja në dy. Akorde me teve të pesqin dhe me teve të shtatëshin. Disa këngë të incidura kuqë, krejt në nivel të një hobbit. Po, arkitektura si shkon? Mirë, ma mirë se muzika. I mi gjithi, kur shumë i Prishtinës, boza limonada. Tani, Coca-Cola, jupi, shvepsi. Për gjeneratën e cilë arritin. Ka dish tjetër që dëshiron të thuash për këtë të martën zbavit se tonë?
Vetëm dëshiroj që të jetë një e martë zbavitse, gjithqysh. Vërtet zbavitse. Faleminderit Aide. Në fund, me cilën këngë do të na prezentosh në këtë emision me video spotin e këngës? Kjo është kënga Trëndafili Magjik, kënga ime më e re e akordeve 88. Trëndafili Magjik, çdo të thotë kjo? Kjo do të thotë Trëndafili Magjik. Pare që Trëndafili Magjik është një vajzë. Një vajzë që të qyshë. Të është Ibrahimi. E vajzë Aida, po, ndo një tjetër? Jo, një tjetër. Rego, atërë të përcjellim edhe këtë video spot të Aidës, pra, Trëndafili Magjik. This Ford Video M1.